Zgjidhjet e vitit 2005 rizikojnë të hyjnë në krizë. Edhepse të cilësuara si vendimtare për të ardhmen dhe integrimin e Shqipëris, forcat politike duket se nuk kanë ndërmend të tolerojnë. Procesi zgjedhor mund të dështoj për shkak të divergjencave mes dy forcave politike kryesore në vend. Partia Socialiste pas mbledhjes së Komisionit të Problematikave Elektorale u shprej qartë për mos ndryshim të përbërjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. PS-ja është për një zgjidhje të tillë që të respektojë plotësisht kushtetutën e vendit. Pra, një komision zgjedhor të paanshëm, profesional, që të respektoj institucionet kushtetuese që bëjnë propozimet e kandidaturave për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Për shkak të këtyre qëndrimeve të ndryshme që me sa duket janë dhe janë të rëndësishme, ne mbështetëm iniciativën që mori kryeministri i vendit dhe kryetari i Partisë Socialiste, që fton strukturat e Odirit, ekspertët e tyre që kanë përgatitur këtë raport, të marrin pjesë direkt në përcaktimin e saktë të formulimit që do të bëhen për këtë çështje. Kjo rrezikon që situata politike të ndizet, pasi Partia Demokratike ka vendosur si kusht themelor ndryshimin e formulës të përbërjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe padyshim një rol të rëndësishëm do kenë institucionet ndërkombëtare për këtë çështje. Komisioni Problematikës Elektorale pranë Komitetit të Përgjithshëm Drejtues të Partisë Socialiste vendosi që pragu elektoral si dhe sistemi zgjedhor të mos ndryshojnë, ndërsa për listat e zgjedhësve t'u jepen më shumë kompetenca organeve të qeverisjes vendore.